Ish-kryetari i Bashkisë së New Yorkut, Michael Bloomberg, hyn zyrtarisht në garën presidenciale të demokratëve. Banorët e Hong Kongut në numër rekord në zgjedhjet lokale që shihen si referendum për protestat pro-demokracisë. Forcat e sigurisë hapin zjarr mbi protestuesit në jug të Irakut duke vrarë të paktën 5 persona. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Jam Rudina Dervishi. Në këtë emision do të ndiqni në Tiranë indeksi mbi qëndrueshmërinë e shoqërisë civile përshkruan një dobësi të përgjithshme për shoqatat shqiptare dhe një varësi të madhe tek donatorët e huaj. Në Kosovë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha se ka përfunduar procesi i numërimit të 1407 vend votimeve nga zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Presioni politik pengon zbardhjen e fatit personave të zhdukur në Kosovë është tema e një kronike sonte nga Washingtoni. Michael Bloomberg njoftoi sot se po kandidon për president të Shteteve të Bashkuara. Ish-kryetari i Bashkisë së New Yorkut, një nga njerëzit më të pasur në botë, u bashkua sot zyrtarisht në fushatën presidenciale demokrate. Ish-republikani 77 vjeçar i njoftoi planet e tij në një faqe elektronike të fushatës. Po kandidoi për president për të mposhtur Donald Trumpin dhe për të rindërtuar Amerikën, shkruan ai. Hyrja e Bloombergut në garë vetëm 10 javë para fillimit të zgjedhjeve paraprake reflekton shqetësimin e tij se lista aktualve e kandidatëve demokrat nuk është e pozicionuar mirë për të mposhtur presidentin Trump. Investimet masive të Bloombergut në çështje me përparësi për demokratët si ndryshimet klimatike dhe kontrolli i armëve të mbështetura nga pasuria e tij personale mund ta bëjnë atë një kandidat të fuqishëm. Ai tashmë ka rezervuar më shumë se $30 milion në reklama televizive për disa shtete, megjithse nuk do të marrë pjesë në 4 zgjedhjet e paraprake. Banorët e Hong Kongut po votojnë në zgjedhjet lokale që shihen gjërësisht një referendum de facto për protestat pro-demokracisë që kohët e fundit kanë marrë një kthes më agresive. Forcat pro-demokracisë po shpresojnë për një fitore të madhe, megjithse përballen me një betejë të ashpër. Qyteti që është rënditur nga protestat, më në fund po merr pjesë në votime. Qendrat e votimit nëpër Hong Kong pan pjesëmarrje të mëdha të dielën herët me votuesit e etur për të thënë fjalën e tyre pas disa muajsh protestash dhe trazirash. Votuesit po zgjedhin anëtarë të Këshillit të Qarqeve, të cilët në të vërtetë nuk kanë as shumë pushtet. Arsyeja kryesore që këto zgjedhje janë të rëndësishme është se janë zgjedhjet e para që kur filluan protestat antiqeveritare 5 muaj më parë. Në orët e para të mbrëmjes të së dielës, sipas shifrave qeveritare, pjesëmarrja e votuesve dukej se ishte dyfishme e madhe se në zgjedhjet lokale të vitit 2015. Kur nuk kam parë ka shumë njerëz, janë shumë votues. Në mbrëmje shumica e radhëve të gjata në qendrat e votimit u fashitën, por trotuaret aty pranë ishin të mbushura me kandidatë dhe mbështetësit e tyre që mbanin parolla në përpjekje për të bindur kalimtarët që të votonin. Jam lodhur, por mendoj se është shumë rëndësishme të luftosh, thot një votues i cili priti rreth 1 orë për të votuar në mëngjes dhe pastaj doli vullnetar për të treguar mbështetje për një kandidat pro-demokracisë në qarkun universitar. Policia premtoi një prani të madhe të forcave të sigurisë në qendrat e votimit, por jashtë shumë qendrave votimi nuk pati një prezencë të dukshme policore. Në disa qendra të tjera, kishte automjete me forca të gatshme policie, nuk ka patur njoftime për përplasje të mëdha. Këto zgjedhje janë të rëndësishme edhe për një arsye më pak të dukshme. Megjithëse anëtarët e Këshillit të Qarkut nuk mund të miratojnë ligje, ato ndihmojnë në përcaktimin e përbërjes së legjislaturës së Hong Kongut dhe madje ndihmojnë në përcaktimin e shefit ekzekutiv të qytetit. Shefja e tanishme ekzekutive, Carrie Lam, ka mbështetjen më të ulët të përkrahjes së banorëve, ndërsa shumë anketa tregojnë se protestat mbeten popullore. Votimi së dielës do të ndihmojë të përcaktojë nëse kjo është e vërtetë. Forcat e sigurisë hapën zjarr ndaj protestuesve në jug të Irakut duke vrarë të paktën 5 persona dhe duke plagosur 10 të tjerë, ndërsa vazhdojnë javët e trazirave në Bagdad dhe disa qytete jugore. Protestuesit po kërkojnë rrëzimin e një klase politike të konsideruar si të korruptuar dhe që u shërben fuqive të huaja, ndërsa shumë irakian vuajnë në varfëri pa punë, kujdes shëndetësor apo arsim.
Protestuesit u mblodhen gjatë natës në 3 urat Bagdatit dhe forcat e sigurisë përdorën armë dhe gaz lotësielës për t'i shpërndarë. Të paktën 330 persona janë vrarë që prej fillimit të trazirave masive në Bagdad dhe jug të Irakut në fillim të tetorit, demonstratat më të mëdha këto që nga rënia e Saddam Huseinit në vitin 2003. Mira protestues marshuan në Paris së shtunën duke bërë thirrje për një rizgjim kombëtar dhe më shumë veprime nga qeveria për të parandaluar dhunën në familje. Sipas njoftimeve, vetëm gjatë këtij viti dyshohet se janë vrarë 130 gra dhe vajza. Presidenti Emmanuel Macron e ka quajtur gjendje në cilën ndodhet vendi për sa i takon dhunës në familje si turpin e Francës. Një val flamush e banderolash në ngjyrë vjollë truvalvite në rrugët e Parisit, si pjesë e një fushate publike kundër dhunës ndaj grave, si dhe për të bërë omazh 130 grave, që dyshohet se janë vrarë nga partnerët apo ish partnerët e tyre vetëm gjatë këtij viti. Mais il y a quand même, je trouve, une sensibilisation plus importante depuis l'année dernière. Mendoj se ka një rritje të nivelit të ndërgjegjësimit prej fillimit të lëvizjes në të gjitha. Fjala femicid është bërë pjesë e fjalorit publik dhe lidhet me atë që një grua vritet sepse është grua. Problemi shfaqet kur burri nuk pranon të heqë dorë nga gruaja dhe kjo ndodh shpesh kur çifti ndahet. Ndodh që procesi të shoqërohet me një vrasje si një mënyrë për burrin që ta zotërojë gruan. Megjithëse Franca gëzon një reputacion përparimtar dhe propagandon për të drejtat e grave në të gjithë botën, ajo ka ndër nivelet më të larta në Europë të dhunës në familje, pjesërisht për shkak të përgjigjes së dobët policisë ndaj njoftimeve për abuzim. Shumë nga gratë e vrara këtë vit kishin kërkuar më parë ndihmë nga policia. Marshimit të së shtunës ju bashkuan yjet e kinemas dhe televizionit francez. Viktimat e dhunës në familje si dhe aktivistët kërkuan të jepet fund të ashtu quajturit femicid, një term që i referohet vrasjes së një gruaje apo një vajze nga një burr për shkak të gjinisë së saj. Protesta u zhvillua në ditën ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara për eliminimin e dhunës ndaj grave dhe kishte për qëllim të ushtrojë presion ndaj qeverisë franceze për një qasje të re dhe më efikase për të zgjidhur problemin. Në Tiranë u publikua indeksi mbi qëndrueshmërinë e shoqërisë civile. Studimi përshkruan një dobësi të përgjithshme, mungesë financimesh për shoqatat shqiptare dhe një varësi të madhe tek donatorët e huaj. Korrespondenti Liliana Golli njofton nga Tirana. Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim publikoi në Tiranë indeksin e qëndrueshmërisë së organizatave të shoqërisë civile pjesa për Shqipërinë, ku përshkruhet një dobësi dhe stagnacioni i tyre i përgjithshëm. Mjedisi ligjor në Shqipëri sipas indeksit për shoqatat shqiptare vazhdon të jetë i paplot dhe i papërshtatshëm dhe ato vazhdojnë të përballen me sfidat të regjistrimit dhe të ngarkesave fiskale. Hapja dhe mbyllja e një shoqate në Shqipëri përbën një proces gjyqësor të gjatë dhe të kushtueshëm, prandaj shumë organizata jo funksionale ekzistojnë vetëm në letër. Taksat janë të ngjashme me sektorin privat dhe proceset e rimbursimit të tyre janë shumë sfiduese dhe kuadri ligjor shqiptar në tërësi nuk e nxit filantropinë. Të shohim përpara çfarë duhet të ndërmarrim në vitin e ardhshëm për të siguruar themi një rol më të qëndrueshëm të sektorit shoqërisë civile, një qëndrueshmëri më solide dhe mbi të gjitha impakt më të prekshëm jo vetëm për ne si organizata shoqërisë civile, por sidomos për ato të cilët janë përfituesit e shërbimeve tona apo përfituesit e punës tonë në përgjithësi. Për shoqatat shqiptare, qëndrueshmëria financiare mbetet pjesa më e dobët dhe vijon të shoqërohet nga mungesa e diversifikimit të burimeve, varësia e lartë nga donatorët ndërkombëtar, si dhe mungesa e theksuar e aksesit në fondet publike. Vazhdon të ketë varësi të lartë shoqatave shqiptare nga agjendat dhe përparësitë e donatorëve të huaj. Shumë prej tyre kanë misione të përgjithshme në mënyrë që të jenë sa më të pranueshme nga një larmi e gjerë mundësish financimi. Angazhimi vullnetar në Shqipëri vazhdon të mbetet i ulët, qëndrueshmëria financiare e shoqatave vazhdon të jetë një dobësi e madhe për to. Edhe koalicionet e shoqatave vazhdojnë të jenë të varura nga donatorët dhe kanë të vështirë të mbijetojnë pa donacione. Ashtu si kurse thekson dhe indeksi, ka përmirësim në disa komponent, por ndërkohë qëndrueshmëria financiare vazhdon dhe mbetet problemi kryesor. Mungesa e aftësive dhe kapacitetit për thithjen e fondeve, çka do të thotë
përkthyer në terma kapacitetet organizative, mungesa e njohurive dhe aftësive për të shkruar projekte të mira, për të ngritur fondet dhe për të gjeneruar të ardhura, përkthehet drejt për drejti dhe në disa nga kërkesat dhe nevojat kryesore që kanë OJF për të avancuar më tej. Indeksi i qëndrueshmërisë së shoqërisë civile në Shqipëri përshkruan një dobësi të përgjithshme të këtij sektori, si në paraqitje ashtu dhe në përmbajtje. Indeksi i qëndrueshmërisë për Evropën qendrore, lindore dhe Eurazin është një instrument për vlerësimin e tendencave të zhvillimit të shoqërisë civile në mbi 60 vende në rajone të ndryshme të botës dhe kjo matje ka nisur që nga viti 97. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Organizata World Vision po zbaton projektin e financuar nga Bashkimi Evropian të rinj për krajnë të drejtat e njeriut. Pjesë e këtij projekti ishte edhe pjesëmarrja e të rinjve të shkollës bujore të Shkodrës, e vetmja e këtij lloji në Shqipëri në panairin e promovimit të produkteve agropërpunuese hapur në qytetin e Shkodrës. Sipas përfaqësuesve të kësaj organizate, veç të tjerash, po synohet edhe nxitja e të rinjve drejt vullnetarizmit. Pullum Sulo ka përgatitur kronikën. Pjesë e panairit, promovimi i produkteve agropërpunuese hapur në qytetin e Shkodrës janë edhe organizatat World Vision dhe Gruaja në Integrim, të cilat po zbatojnë në veri të Shqipërisë projektin e financuar nga Bashkimi Evropian të rit për krajnë të drejtat e njeriut. Këto organizata kanë zgjedhur shkollën e mesme pyjore në qytetin e Shkodrës si e vetmja këtij lloji në Shqipëri për të nxitur të rinj të angazhohen në përmbushjen e të drejtave të tyre përmes punës dhe angazhimit në komunitete. World Visioni në Shqipëri ka mbështetur në fazën e parë 9 organizata të shoqërisë civile, në të cilat është edhe shoqata Gruaja në Integrim. Projekti në fakt bën të mundur zbatimin apo implementimin e një prej të drejtave kushtetuese, që është e drejta e punësimit. Është bërë e mundur trajnimi i këtyre të rinjve të shkollës profesionale, është bërë e mundur edhe lidhja marrëveshjes me bizneset në mënyrë që të rinjt të bëjnë praktiken dhe tani në këtë panair po promovohen produkte që janë bërë nga këto studenta. Përfaqësuesja e shoqatës Gruaja në Integrim Artrida Fërketi thotë se synimi është që të rinjt që ndjekin arsimin profesional të integrohen drejt tregut të punës. Në këtë kohë trendi i të rinjve është për të larguar nga Shqipëria dhe është arsimi profesional ai që mund të sigurojë këtyre të rinjve një të ardhme, një punësim në vendin e vet. Ideja jon ishte e projektit në bashkëpunim me shkollën pyjore për arsye sepse ne synojmë që nxënësit që ndjekin arsimin profesional të integrohen drejt tregut të punës dhe sot panairi qasje profesionale nxitje punësimi synon jo vetëm reklamimin e produkteve që punojnë këto nxënës në shkollën e tyre në bazat prodhuese, por edhe komuniteti i Shkodrës, i gjithë komuniteti pra të njihet me trit, me degët që ndiqen në këtë shkollë. Inxhinierja Majlinda Zekja thotë se është e rëndësishme që të rinjt të mbështeten jo vetëm nga shkolla, por edhe biznesi dhe organizatat jo qeveritare në procesin e integrimit të tyre në tregun e punës. Në bashkëpunim me projektin, siç i thash Gruaja në Integrim dhe World Vision, ne arritëm sot që të marrim pjesë në këtë panair. Shkolla jonë është një profilit veçantë, ka pyet edhe për punën drurin dhe nxënësit tanë duke qenë në këto dy degë janë ndërthurur shumë bukur dhe shumë mirë me njëra tjetrën dhe kanë arritur me këto objekte që ju shikoni këtu në panair. Etleva Paplekaj thotë se të rinjt kanë nevojë të përfshihen më shumë në vullnetarizëm dhe ky është një synim tjetër i rëndësishëm i projektit që po zbaton në World Vision. Duke parë mungesën e vullnetarizimit, duke parë mungesën e sensibilizimit të përfshirjes së rinjisë në promovimin e të drejtave të njerëzit, në mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, synonim që të kenim një rinj aktive dhe kjo shprehet praktikisht dhe realisht që ajo çfarë është realizuar nëpërmjet këtij projekti. Shërbimi në komunitet, të rinjt kanë shkuar, kanë bërë ditët e shërbimit në komunitet, pranë shtëpive të fëmijëve, pranë azilit të pleqshve dhe siç e thash, këto produkte do të shkojnë dhe do të dërohen tek shkolla 3 dhjetori. Pra, është synimi që të jepet një mendësi vullnetarizmi, një mendësi dhurimi, një mendësi shërbimi në komunitet, por nga të rinjt. Punimet e nxënësve të shkollës së mesme pyjore të Shkodrës do t'i illurohen shkollës speciale 3 dhjetori, ku mësojnë fëmijët me aftësi të kufizuara nga shumë prej rrethave veriore të Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Në Kosovë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha sot se ka përfunduar procesi i rinumërimit të 1407 vendvotimeve nga zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 6 shtetorit. Përfundimi i këtij procesi
e apruv certifikimit të rezultatit të zgjedhjeve pasi të kenë kaluar afatet ligjore për ankesat e mundshme të subjekteve politike. Paneli zgjedhor për ankesat e parashtresa refuzoi të dielën kërkesën e lëvizjet dhe vendosje për të numëruar edhe 382 pako me flet votime që kanë arritur në Kosovë në datën 12 nëntor. Rinumërimi i mira vend votimeve ka zbaritur procesin e certifikimit të rezultatit të zgjedhjeve dhe rrjedhimisht edhe ngritjen e institucioneve të reja atje. Lëvizja vendosje që doli e para dhe Lidhja Demokratike e Kosovës që doli e dyta janë pajtuar që menjëherë pas certifikimit të rezultateve të ulen dhe të përmbyllin marrëveshjen për koalicionin qeverisës. 20 vjet nga mbarimi i luftës së viteve 98-99 në Kosovë, numri të zhdukurve vazhdon të jetë i lartë. Sipas të dhënave në Komisionin Qeveritar të Kosovës për personat e zhdukur, ende nuk u dihet fati 1643 personave. Kryetari i këtij komisioni thotë se duhet presioni bashkësisë ndërkombëtare që Serbia t'i japë informacionet që ka lidhur me varrezat masive, ndërsa koordinatoria për Kosovën në Komisionin Serb thotë se bashkëpunimi është rritur, megjithëse pranon se mund të bëhet edhe më shumë. Për më shumë të ndjekim kronikën e kolegut Burim Goxhuli. Kryetari i Komisionit Qeveritar të Kosovës për personat e zhdukur, Preng Gjetaj, i kërkoi Serbisë të japë informacionet që ka për të zhdukurit gjatë luftës së viteve 98-99. Çështjen e personave të zhdukur mban edhe çështjet politike peng. Për atë, sepse në Kosovë dhe në tërësi mendojmë se Serbia disponon me dhëna dhe informata të sakta për vendodhjen e varrezave masive, ndoshta për raste individuale të veçanta jo, por për të gjitha vrasjet masive ka dhëna sepse është punu me sistem, me program. Koordinatoria për Kosovën në Komisionin Qeveritar Serb për të zhdukurit Vesna Boshković tha për Zërin e Amerikës se po bëjnë gjithçka që është e mundur për të ofruar informacione, megjithëse pranon se duhet bërë më shumë. Ekziston mundësia dhe mekanizmi i bashkëpunimit sepse ne e shohim këtë si një çështje humanitare dhe kurse si politike. Gjatë tërë këtyre viteve, të gjitha akuzat bëhen në adresë të Serbisë, që duhet hap arkivat e policisë dhe ushtrisë. Që nga viti 2005 kur ekziston grupi punues, ne kemi dorëzuar Prishtinës përmes Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq, më shumë se 2500 dokumente që kanë të bëjnë me varrezat, me harta e skica që mund të ndihmojnë. Në bazë të atyre dokumenteve, shumë vende janë zhvarrosur dhe janë gjetur shumë trupa. Natyrisht gjithmonë mund bëhet më shumë dhe pajtohemi se nuk janë hapur të gjitha arkivat, por jemi në rrugë të mirë dhe vetëm duhet më shumë vullnet nga të dyja palët. Numri i personave të zhdukur është 1643. Zoti Gjetaj tha se numri i madh tregon se nuk është bërë mjaftueshëm për zbulimin e rasteve. Prandaj kërkon angazhim më të madh të komunitetit ndërkombëtar. Duhet një presion i madh nga bashkësia ndërkombëtare ta detyrojë Serbinë spari të tregojë për vendodhjen e të gjithë atyre të cilët na mungojnë dhe pastaj për hapa të më tutjeshëm sepse s'mund të kalohet mbi këtë dhembje, mbi këtë ankth, sepse as institucionet, as ne si shoqëri nuk mund të bëjmë llogari dhe hesape, si thot populli, në kurriz dhe në dhembjen e të tjerëve. Këto komente u bën gjatë vizitës së përfaqësuesve të vendeve të ish Jugosllavisë në SBA, program ky financuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Përvoja e marrë këtu i ndihmon vendet e Ballkanit Perëndimor të mësojnë nga praktikat amerikane për mënyrat e reja të zbulimit të varrezave masive dhe identifikimin e personave. Për Zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Washington. Ulëmtimet dhe monitorimet e bëra në administratën publike në komunën e Ulqinit tregojnë mangësitë theksuara në përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe në një komunë me shumicë shqiptare. Ulëmtimet nxjerrin në pa mos respektimin e parimit kushtetues dhe ligjor, siç është e drejta e përdorimit të gjuhës shqipe. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Alisala e ka përgatitur kronikën. Ulëmtimi për nivelin e përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe në komunën e Ulqinit tregon për një mangësi të dukshme të përdorimit të saj në administratën publike. Kjo mangësi sipas ulëmtuesve vrehet në të gjitha nivelet e administratës vendore në një komunë me shumicë shqiptare.
Komuna e Ulqinit nuk publikon në mënyrë të mjaftueshme dokumentet në gjuhën shqipe, krahas publikimeve në gjuhën malazeze, nuk i vën në qasje të lirë të qytetarëve edhe në byron qytetare, dhe kjo sungon realizimin drejt për drejt të drejtave qytetarëve. Është absurde të diskutojmë që asnjë buxhet nuk është i përkthyer në gjuhën shqipe, asnjë udhëzues për qasje të lirë në informatën, asnjë thirrje publike për prokurimet publike, asnjë plan pune i organeve të administratës vendore nuk është i përkthyer në gjuhën shqipe. Përfaqësuesi i Ministrisë së Pakicave në Maltezi ndërkaq vënë duke avansimin e të drejtave të popujve pakiz që mundsojnë zhvillimin dhe promovimin e gjuhës amtare. Gjuha amtare është gjuhë e rëndësishme, posaçërisht në ruajtjen dhe zhvillimin e identitetit kombëtar. Ky është obligim jo vetëm për sa i përket ruajtjes, por ne kemi obligim që të promovojmë gjuhët e pakicave. Në anën tjetër, për sa i përket asaj, absolutisht duhet të jemi më proaktiv, por është fjala për përdorimin e gjuhëve të pakicave, por jo vetëm përdorimin flasim gjuhës amtare, por edhe në promovimin e kësaj, sepse është një obligim, jo vetëm që ta dimë ne gjuhën tonë amtare, por do të ishte e mira që gjuhën tonë amtare, në këtë rast gjuhën shqipe, ta mësojnë edhe ata të cilët këtë gjuhë nuk e kanë amtare. Nënkryetaria e Komunës së Ulqinit Hatice Gjoni ka pranuar situatën e palakmorë në administrat dhe mendon se kjo gjendje duhet sa më parë të ndryshohet. Nëse ne nuk përpiqemi të ndryshojmë gjenjen tonë, ja, edhe në këtë segment, se për këtë kemi folë, po edhe në disa segmente tjera dhe çështje tjera, s'mund të fajsojmë kërken për situatë, edhe s'mund presim nga kërkosh të intervenojnë edhe të na ndryshojnë. Ai që ka ishdash të kujdeset na funksin ka dhanë kushtetuten, ka dhanë ligjet, kena aprovu edhe aktet tona juridike cilë na obligojnë. Sipas rekomandimit kryesor të këtij hulumtimi, veçëverisja vendore me mos publikimin e vendimeve të miratura dhe në gjuhën shqipe ngushton pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimmarrje dhe përfshirjen e tyre në krijimin e politikave publike të rëndësishme për komunitetin lokal. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salej. Ndërsa 59 vendet botës kanë zgjedhur gra si kryetare shtete, Shtetet e Bashkuara duhet ende të krisin atë që ish kandidatja demokrate për presidente Hillary Clinton e quajti tavanin më të lartë dhe më të vështirë të qelqit. Humbja e zënjës Clinton ndaj presidentit Trump në vitin 2016 mund të ketë hapur rrugën për 5 kandidate demokrate që kandidojnë aktualisht për kandidaturën presidenciale të vitit 2020. Por siç njofton korrespondenti Brian Padden i Zërit Amerikës, humbja e zonjës Clinton përforcoi gjithashtu dyshimet për mundësinë e zgjedhjes së një gruaje në postin më të lartë të vendit. Duke analizuar përsëri humbjen e saj në zgjedhjet e vitit 2016 ndaj presidentit Trump, Hillary Clinton kohët e fundit tha se stereotipet gjinore dhe seksizmi kontribuan në humbjen e saj. Letërsia dhe historia më e hershme na tregojnë se ka patur injorim dhe të gjitha llojet e seksizmit dhe paragjykimeve ndaj grave. Trajtimi i grave nga Donald Trumpi, që nga etiketimi i zonjës Clinton si një grua e keqe deri te kritikat për pamjen e jashtme të tyre, kombinuar me emërimin e kandidatëve gjyqësor kundër abortit dhe deklaratat racore përçarëse, ndihmuan në nxitjen e një numri rekord të grave që kandiduan në zgjedhjet e mesit të mandatit për Kongres vitin e kaluar. Tani shumë gra po kandidojnë në garën presidenciale të demokratëve për vitin 2020. Konkurrentët përfshin 3 senatore amerikane, Elizabeth Warren nga Massachusetts, Kamala Harris nga Kalifornia dhe Amy Klobuchar nga Minnesota. Në këtë vend kemi një prototip të caktuar për president. Ka qenë gjithmonë një burr. Ne mendojmë në një mënyrë të caktuar për udhëheqjen presidenciale dhe gratë nuk përfshihen në këtë prototip. Kandidatet demokrate mund të jenë veçanërisht të ndjeshme ndaj sulmeve të paragjykimit gjinor që i portretizojnë ato si tepër emocionale dhe jo aq të ashpra sa burrat, në mbrojtjen e kauzave si zgjerimi i kujdesit shëndetësor për të varfrit. Kjo ndoshta përforcon pikpamjet ekzistuese në Partinë Demokrate. Ndonjëherë për të fituar shumicën duhet luftosh pak kundër stereotipeve. Pas humbjes së zonjës Clinton, disa hodhën dyshime nëse një demokrat mashkull do të kishte shanse më të mira për të fituar votat e amerikanëve që shkuan për Trumpin në vitin 2016. Por kandidatet e sotme demokrate kundërshtojnë çdo nocion se tani nuk është koha e tyre.
Vendosja e më shumë grave në poste drejtuese çon në përparim dhe nuk është gjithmonë e lehtë. Një tjetër pretendent demokrat, ish nën presidenti Joe Biden, kohët e fundit e kritikoi senatoren Elizabeth Warren si të irrituar dhe jo elastike. Zonja Warren u përgjigj me një email ku shkruante: "Jam e irrituar dhe jam krenare për këtë." Kandidatet e sotme nuk kanë droj të vënë në pranë sulmet e perceptuara seksuale ose standardet e dyfishta. Kjo I ka bërë të gjithë të mendohen. A do ta trajtoja në të njëjtën mënyrë një kandidat mashkull? Zgjedhjet e fundit tregojnë rritje të mbështetjes për kandidatet demokrate dhe anketat tregojnë humbje të mbështetjes së grave për presidentin Trump. Gratë do të luajnë një rol kritik në rezultatin e zgjedhjeve të vitit të ardhshëm, përfshir faktin nëse një grua do të thyej tavanin e qelçt në garën presidenciale. Skandali që shpërtheu një vit më parë dhe qëndroi në pas se si prindër të pasur amerikan kishin të hapur në një skem mashtrimesh për të futur fëmijët pa merit në universitetet të mira, ka vënë në qendër të vëmendjes procesin e pranimit në shkollat e larta amerikane. Megjithëse hetimet dhe ndjekjet penale pas skandalit, ekziston një përshtypje e përgjithshme se fëmijët e familjeve të pasura e kanë më të lehtë pranohen në universitetet cilësore sepse mund të paguajnë kostot maramëndse. Ekspertët e arsimit thonë se duhet bërë më shumë për t'u bërë më të lehtë të rinjve nga shtresat më të varfra të pranohen në këto universitete. Dëgjori Mackenzie Simmons ka ndjekur studimet e larta për shkenca politike në Universitetin Howard në Washington. Ai tregon se mezi e përballonte koston e shkollës, por kur u diplomua gjeti punë në kapital. Për fat të mirë kisha marrë bursë që më ndihmoi të mbuloja shpenzimet e vitit të dytë, por në vit të tretë e të katërt e kisha shumë të vështirë. Studimet universitare janë të kushtueshme për shumë student dhe mund të pengojnë diplomimin e të rinjve nga shtresat ulta. Sistemi përfshin politika e praktika që në fakt u japin avantazh të pasurve dhe elitave në kurrizë të atyre më të pafat. Shumë nga këto politika e praktika vrehen në universitetet më prestigjioze, duke ruajtur në vazhdimsi këtë sistem pa barazie që po përpiqemi ta luftojmë. Universitetet më në zë në Shtetet e Bashkuara pranojnë një përqindje fare të ulët nga të rinj që aplikojnë. Ato zakonisht pranojnë student me notat më të mira dhe me rezultatet më të larta në provimet e pranimit, ose me aftësi të veçanta, në sporte apo në muzikë. Praktikat favorizojnë fëmijët e prindërve që kanë ndjekur vetat universitet apo që kanë dhuruar para për të mbështetur shkollën. Studentët që nuk hyjnë në këtë kategori shprehin mërinë ndaj një procesi që e shohin si të padrejtë. Disa universitete mbështeten tek dhuratat financiare të donatorëve të pasur edhe gjatë këtij procesi. Rreth 100 universitete të njohura si institucione të verbra që deklarojnë se nuk nisen në procesin e pranimeve nga gjendja financiare e studentit, u kërkojnë të rinjve të paguajnë aq sa mund të përballojnë, por pjesa më e madhe e universiteteve prestigjioze amerikane zgjedhin kryesisht të rinj nga shtresat më të pasura. Nuk ka asnjë universitet në këtë vend që të jetë aq I pasur sa që të mos ketë nevojë për donacione, edhe ne në Harvard varemi nga këto fonde. Prestigji që ofron një universitet me emër mund mos jetë aq I rëndësishëm, thon disa. Nuk mendoj se studentët apo prindrit duhet të fiksohen pas një universiteti tepër të famshëm. Diploma që mora unë në Universitetin Howard më ofron po aq mundësi për të konkuruar sa një diplomë nga Universiteti I Harvardit. Ekspertët sugjerojnë një proces më të barabartë të pranimeve universitare që të rinjtë të kenë mundësi për të arritur sukses në shoqëri. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Të ndajemi së bashku, natën e mirë dhe mirupafshim.